A do të kthesh Shqipëria në një kamp refugjatësh për llogaritë Britanisë. Kryeministri shqiptar Edi Rama nuk e përgënjeshtron nëse ka patur negociata për këtë çështje, por para gazetarve hodhi poshtë idenë se vendi ynë do të vihet në shërbim të kërkesave të perëndimit. Shqipëria nuk duhet kur një vend ku vende shumë të pasura do krijojnë kampe për refugjatët e tyre, asnjëherë. Lajmin e medjave britanike, ministra e jashtme Olta Gjashka e ka cilësuar të pavërtet. Më i qartë se Rama dhe Gjashka ishte ministri i drejtësisë Ulsi Manja, i cili e përjashtoi si mundësi në mënyrë kategorike. Shqipëria as ka patur dhe as nuk do të ketë dhe as nuk është në bisedime me asnjë shtet bashkimit evropian për të kthyer në një vend të ngrit për të trajtuar refugjatët, emigrantët ekonomik, hallexhi. Si pas Britanikës The Times, autoritetet shqiptare dhe ato britanike po negociojnë për ngritjen e një kampi refugjatësh, i cili do të presë emigrantët e palishëm që mbërrin në Britani. Shqipëria vetëm pak kohë më parë ka pranuar që të strehojë 4000 afganë si një vend tranzitor.